Riorganizimi i ri i Partisë Socialiste në Shkodër praktikisht po fundos strukturat dhe antarësinë e qytetit. Ky riorganizim qartazi po i jep prioritet strukturave partijake në 10 ish komunat, duke minosur pjesën e qytetit. Rreth 50 kryetarë organizatash që kryesisht i përkasin vetëm pjesës së qytetit të Shkodrës, po eliminohen me qëllim që të mbeten vetëm 80 kryetarë organizatash, kjo me objektivin e qartë që shtabi, deputetët e koordinatorët ta kenë të lehtë për të manipuluar në një farë mënyre procesin, duke patur për vete këto 80 kryetarë organizatash, duke ia marrë lehtësisht votën për kryetarin e ri të PS. Edhe pse nuk është e shkruar askund, deputetët e PS kanë dërguar emailët koordinatorëve duke bërë fakt të kryer shkrirjen e kryetarëve të organizatave me fraksion. Nga ana tjetër, burime pranë PS bëjnë me dije se i deleguari në Shkodër Ditmir Bushati ka deklaruar se kjo punë duhet parë, por kjo nuk është marrë parasysh. Ky vendim i marrë pa transparencë prek vetëm pjesën e qytetit dhe vlen për organizata që kanë 900 antar dhe që nisin nga Lagja Rus dhe përfundojnë në Xhabijej, pra nuk përfshihet periferia apo ish komunat. E thënë ndryshe, fshati ose 10 ish komunat do kenë 110 kryetar organizatash që përfaqësojnë jo më shumë se 60.000 votues. Qyteti që mbetet me 80 kryetar organizatash përfaqëson afro 100.000 votues. 50 të tjerë që janë organizata me fraksion dhe që shkrihen përfaqësojnë rreth 45.000 votues. Pra, qyteti ndahet në dysh, ndërsa fshati mbetet i bashkuar dhe me më shumë kryetar organizatash, por me afro 85.000 votues më pak, çka do të thotë se cili do që të zgjidhet kryetari i PS për Bashkinë e Re të Shkodrës nuk do gëzoj votbesimin e të gjithë antarësisë, por vetëm pjesës selektive lehtësisht të manipulueshme. Edhe pse në fshat shumë organizata nuk kanë 900 votues, por shumë më pak, kryetarët e tyre do vijojnë që të jenë dhe nuk do shkrihen, siç po bëhet me ato 50 të qytetit. Pra ky vendim është selektiv dhe jo transparent dhe që e manipulon tërësisht procesin. Kryetarët e organizatave janë ato që do vendosin për kryetarin e ri të PS Shkodër, sepse përbëjnë numrin më të madh në asamble, e cila përbëhet edhe nga antarët e Këshillit Bashkiak të PS dhe delegatët e Kongresit që nuk janë zgjedhur ende dhe që do të zgjidhen pasi do votohet për kryetaret në secilën deg. Fundosja e PS në qytet, dhënia përparësi ish komunave dhe shkrirja e rreth 50 kryetarëve të organizatave mund të bëjë që socialistët të jenë sërish forcë e tretë në Shkodër në zgjedhjet parlamentare të 2017-s.